Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur që të pezullojnë vizat me disa prej shteteve të botës, e përfshirë këtu Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut dhe disa vende të rajonit. Për folur mbi këtë vendim, po themi drastik, të paktën edhe për shqiptarët, kam të ftuar në një lidhje direkte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës studiosin e njohur Grit Roy. Zoti Roy, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju, Guri. Besoj se duke qenë dhe një po themi person që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si e pat këtë vendim të Donald Trumpi që të pezulloj vizat e disa prej vendeve të ndryshme, përfshirë këtu edhe vizat e shqiptarëve? Ishte një vendim i pritshëm për sa i përket vendimit në Gjersi dhe shkallës së madhe, ishin 75 vende që u përfshin në këtë listë të pezullimit të vizave, për shkak se presidenti Trump ka bërë fushat duke premtuar një rikthim të Amerikës në atë që ishte një Amerikë për amerikanët pikë pari, dhe ky është njëri nga hapat që është ndërmarr, që të rikthej identitetin brenda shtetit amerikan. Po unë besoj që ne shqiptarëve nuk na intereson fort kjo, na intereson arsyeja pse ishte Shqipëria dhe nuk ishin vende të tjera në rajon, si për shembull Serbia, dhe pse ishin shqiptarët përfshirë dhe nuk ishin cilët konsiderohen si popull mik i Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk ishin një popull gjysmëarmik siç janë serbët, cilët kanë aleancë shumë të thellë historike dhe gjeostrategjike me Rusinë dhe së fundmi blejnë armë nga Kina. Unë mendoj që janë dy aspekte të cilat duhen vënë në pah, duhen pah nxjerr. Aspekti i parë është që ajo që Paria e Tiranës i tregon popullit është një gënjeshtër e madhe, pra rrena e integrimit evropian, e përparimit drejt standardeve dhe të gjitha këtyre prrallave të tjera, të cilat përveç se mundsojnë disa udhtime falas drejt Brukselit dhe zoti di se ç'ndodh në ato hotelet me 4 ose 5 yje ku shkojnë zyrtarët tan, dhe darkave të shtrenjta, përveç këtyre nuk ka asnjë mundësi reale që Shqipëria siç është sot të integrohet në strukturat evropiane, sepse siç e pam nga ky vendim, njehet ose njehsohet si një vend i botës tretë. Pra Shqipëria është futur në të njëjtin grup, fatkeqësisht bashkë me Kosovën, të vendeve të botës tretë. Kam parë nëpër mediat e Parisë së Tiranës këto kohë disa lloje justifikimesh, jo, po kjo kishte të bënte me faktin që shumë shqiptar si nga Kosova dhe nga Shqipëria marrin ndihmë sociale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për mendimin tim kjo është një fajsim edhe mëtejshëm i Parisë së Tiranës dhe ndoshta edhe i parive në vendet e tjera ku janë shumicë shqiptarët si Kosova apo Ilirida, sepse kjo tregon që veprimet e tyre i bën njerëzit të ikin dhe ikin edhe nëse ju duhet që të gjejnë mbështetje tek sistemet sociale të shteteve të zhvilluara perëndimore. Pra, unë e shoh këtë si një fajsim i parë, si një shpallje faji e madhe ndaj Parisë së Tiranës, mu në lulet ballit kur thon, sepse nuk ka më vend për rrena tani. Një vend super i madh si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë miliona emigrantë, e kanë vendosur Shqipërinë në syrin e shënjestrës, kundër emigracionit të paligjshëm, kundër shfrytëzimit të emigracionit për të shfryrë presionet ose trysnit e brendshme të shtetit. Pjesa e dytë ka të bëjë me situatën gjeostrategjike. Fatkeqësisht unë këtë ka shumë kohë që e them bashkë me disa miq dhe kolegë të mi, por askush nuk do ta dëgjojë. Shqiptarët janë në një pozitë jashtëzakonisht shumë delikate. Shqiptarët janë në një nga pozitat më delikate që nga viti 1913. Pikërisht sepse situata përreth nesh, cilën ne sigurisht nuk e kontrollojmë, është e tillë që rrezikon çdo vend të vogël, çdo popull të vogël. Shtoj kësaj faktin që Paria e Tiranës jo vetëm që nuk ka bërë përgatitje për këtë moment, që duhet ishte detyra kryesore e çdo parie, ose çdo elite të mirëfillt, por ka bërë të kundërtën, ka vjedhur
dhe e ka holluar kapacitetin ose i ka holluar kapacitetet e shtetit shqiptar për t'ju kundërpërgjigjur këtyre sfidave, që gjithsesi do të ishin të vështira, po do të ishte shumë më e kollajshme nëse do të kishim pikë parë një strategji të qartë, pikë dyti disa burime të ndërtuara ndër vite, siç bëjnë familjet shqiptare zakonisht, që vend diçka më njanë për një kohë të keqe, kështu duhet kishte bërë dhe shteti shqiptar. Mirë po, ne jemi marrë me prallat e integrimit, jemi marrë me ndërtime llaçetulla, kemi kaluar nga ndërtimet e komunizmit në ndërtimet e po themi post-realizmit të shekullit të 21 dhe na duket sikur kemi fituar shumë se kemi vënë ca llaçetulla më shumë. Mirë po, në realisht në përpjekjet midis shteteve, llaçi dhe tullat kanë vlerë relative dhe ndoshta kanë vlerë dhe disa aspekte të tjera, të cilat nuk është që nuk i dim ne shqiptarët, por paria i anashkalon me vetdije të plot, me vullnet të plot, sepse është një pari anti-shqiptare që punon kundër nesh. Të dyja këto bashk, po ti përmbledhësh, na nxjerrin në një përfundim të vetëm, nuk ka asnjë lloj përfundimi tjetër. Dhe përfundimi i vetëm është që nuk mundet që shqiptarët të presin që të na vi shpëtimi nga dikush nga jashtë, as nga diaspora dhe as nga shtete mike siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse në marrëdhëniet midis shteteve është një rregull shumë i qartë, i shkruar, nuk ka nevojë të jetë as i pashkruar, është tërësisht i shkruar, të cilin të gjithë ata që janë serioz dhe merren me këtë punë e dinë dhe e kanë në qendër të vëmendjes, që është që shtetet që kanë fuqi për të vepruar, veprojnë jo kryesisht, po përgjithsisht dhe gjithmonë në interes të vet, pra në favor të interesave të veta. Pra çdo vendim merret duke pasur parasysh interesat e shtetit. Përndryshe, këto shtete humbasin fuqi në sistemin ndërkombëtar dhe e bëjnë veten e tyre më të pasigurt. Pra, duke qenë që parimi është që siguria kërkon që gjithse kush i cilët sipas interesave të veta, kështu do të sillen edhe miqtë tanë, të cilët janë realisht miq, por ne nuk mund të mbështetemi dot që shpëtimit na vi as nga ambasada amerikane, as nga ambasada e kujt do vendi tjetër, se kam parë kryeministrin që i ka shkelur syrin Kinës tani së fundmi, ka rizbuluar miqsinë shqiptaro-kineze. Por çfarë do lërash të bëj paria e Tiranës për të vendosur kundër balans, kundër interesave perëndimore në Shqipëri, këtë çështje duhet ta zgjidhin shqiptarët. Pra, jemi në një pikë kyçe, jemi në një pikë kritike, jemi vonë, tepër vonë, por nuk është kurrë aq vonë sa që të mos të veprohet, dhe unë mendoj që shqiptarët duhet të ndërgjegjësohen për këtë. Gridia, do kishte qenë më ndershme, le të themi, që në vend që të pezulloheshin vizat e shqiptarëve, të ishin pezulluar vizat e politikanëve shqiptar. Nuk mendoj që pyetja që shtroni është me vend. Nga pikpamja thjesht sipërfaqësore, mund të themi që po shiko pse dënojnë ata popullin shqiptar. Pse të mos dënohen ata që janë realisht fajtorët. Dhe deri këtu ne jemi dhe dakord. Mirë po, në marrëdhëniet midis shteteve nuk shihet marrëdhënia midis gridit dhe gurit, as marrëdhënia midis çimit dhe limit, por shihet marrëdhënia midis shtetit përkatës. Dhe në shtetet përkatëse ka klasë drejtuese, të cilin në rastin tonë dhe në rastin e Shtetit Bashkuar të Amerikës i ka certifikuar me vot populli shqiptar. Për sa kohë që populli shqiptar i pranon këta, atëherë Shtetet Bashkuara të Amerikës janë të detyruar të funksionojnë me këta. Në qoftë se ky grupim që është në pushtet sot, ose ndonjë grupim tjetër nuk ju përmbush interesat, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk e kanë problem të punojnë edhe të bëjnë diçka siç bën në Venezuelë. Mirë po, në rastin ton, ne jemi jashtëzakonisht të ndryshëm nga Venezuela, ne s'kemi asnjë lloj krahasimi. Venezuela kishte ushtri, kishte shtet, kishte një lloj mënyre të menaxhimit të shtetit e cila ishte krejtësisht autonome dhe pikërisht për këtë ishte bërë kërcënim ndaj interesave amerikane. Ne jemi han pa porta, ne jemi vend i hapur, ne nuk i vlejmë kurkujt asgjë përveç se si vend që duhet të ruajtur brenda kontureve gjeostrategjike. Kur them që ne nuk i vlem kërkujt asgjë, e kam fjalën për pushtetarët tanë dhe për parinë tonë, jo as për popullin dhe as për territorin e Shqipërisë. Kështu që paria jonë është qartësisht e bleshme nga
prurësi më i parë, dhe duke qenë që është qartësisht e bleshme nga prurësi më i parë, funksionojnë metoda të tjera përveç dërgimit të disa trupave komando. Por nëse është e nevojshme dhe ajo bëhet, nuk është e pa imagjinueshme që të bëhet ajo, por në rastin ton nuk është e nevojshme. Ndaj, pyetja juaj ishte pse të mos dënohet paria, po të dënohet populli. Sepse populli e pranon zgjedhjen e kësaj diktature jakobine dhe rrenat e kësaj pseudo opozite që gënjen ditën e përditshme. Gridi e cekët pak ju në fakt një shkelje syri të kryeministit Rama ndaj Kinës, e kjo shkelje syri u bë në sy të përfaqësuesve të ambasadës amerikane në Shqipëri, të cilët ishin ulur për krah të penduarës, të pandeurës dhe po themi zëvendës kryeministres, e cila kërkohet për t'u arrestuar nga Spaku, Bezonjës Belinda Balluku. Si e pat, po themi, këto dy veprime, qoftë, po themi, shkelja e syrit të Kinës në sy të SBA-s, qoftë edhe ulja e Belinda Ballukut afër, po themi, përfaqësuesve të ambasadës amerikane? Po, në politik, çdo simbolika ka një vlerë të jashtëzakonshme dhe çdo veprim ka simbolikën e vet. Pra, sigurisht që asgjë nuk është rastësore. Sigurisht që ulja për krah Belinda Ballukut ishte një truk bizantin i kryeministrit, i cili njeh mirë këto truqe, sepse i kanë që nga prejardhja e vet, por truqet bizantine nuk funksionojnë kur raportet mes shteteve komandohen nga interesa të drejtë për drejta, ose udhëhiqen, të themi më shqip, nga interesa të drejtë për drejta. Pra, kryeministri e pati në dorë dhe e bëri që të vendos zonjën Van Horn në krah të një ministre e super të korruptuar sipas Spakut, ose të akuzuar për super korrupsion, që të rrim brenda normave të ligjshmërisë. E bëri këtë veprim, ja vendosi zonjën në krah zonjës Van Horn, e tha edhe fjalën për t'u shprehur sikur nuk ka frikë, për t'u shprehur sikur është ballhapur dhe nëse Amerika bën shumë numra, ai do t'i kthej syt nga Kina. Ky ishte mesazhi. Mirë po, ky është një kërcënim i tij i cili bie në vesh të shurdhër. Sepse, siç e thash më parë, nuk ja llogarit njeri fuqinë atij. Ai mendon se fuqia e tij bizantine brenda Shqipërisë, fuqia e tij për të mbizotruar mbi interesat të cilat kanë kapur Shqipërinë, ose vënia e tij si mëkëmbës i sindikatës ndërkombëtare të krimit, sepse kryeministri shqiptar sot është mëkëmbës i sindikatës ndërkombëtare të krimit, dhe opozita mendon që ta kapi këtë vend, jo të ndryshojë sistemin, po thjesht të bëhet ish kryeministri edhe një herë tjetër mëkëmbës i sindikatës ndërkombëtare të krimit. Kjo është lufta politike që bëhet në Shqipëri. Pra, si mëkëmbës ai mendon që kontrollon gjithçka sepse ja kanë nevojën. Unë mendoj që e ka bërë llogarinë deri diku gabim, është duke u përpjekur me një farë finokërie politike që të ngrej çmimin e vetes, sepse normalisht është duke luajtur me marzhe shumë të holla gabimi, shumë të vogla gabimi, por unë mendoj që nuk ka për të funksionuar, sepse nuk ka realisht fuqinë për të kundërvënë një politike të vendosur siç është ajo e Shtetet Bashkuara të Amerikës nën administratën Trump. Dhe një herë, krahasimi me Venezuelën bëhet vetëm në shkallë të interesit amerikan. Për sa i përket ndërhyrjes, unë nuk besoj që ka nevojë për ndërhyrje të tillë, sepse në Shqipëri pikëpari opozita është e gatshme të djegë gjithçka për të rrëzuar kryeministrin e diktaturës jakobine, pavarësisht se nuk kërkon që të ndryshojë sistemin, po thotë ta djegim një herë, të marrim pushtetin, pastaj shohim e bëjmë. Pra nuk ka asnjë forcë politike në sistem sot që punon për shqiptarët, që kanë ndjeshmëri ndaj asaj çka është arritur për të mos u prishur për të ecur përpara, por thjesht vendosen gjithë në shërbim të prurësit më të parë, kush ju jep pushtetin, dhe është praktikisht një entitet politik, një sistem politik që i shërben gjithkujt përveç se atyre për të cilët është ndërtuar, që janë shqiptarët. Gridi, me 28 janar do të jetë edhe mbledhja e Këshillit të mandateve, ku do diskutohet dhe imuniteti Belinda Ballukut, nëse do i hapet rruga arrestimit të saj apo do mbrohet nga mazhoranca. Si e shikoni pra një vendim të mundshëm nga një analizë politike që mund t'i bëni ju? Kush i shkon më shumë në favor Ramës?
që të votoj pro arrestimit apo ta marrë në mbrojtje Belinda Ballukun? Unë mendoj pikës pari që sinjalet se si do të veproj kryeministri i Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit ose më këmbësi si Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit do të merren sot. Unë nuk kam pasur mundësi sot sepse është mëngjes këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ka një mbledhje të grupit parlamentar ku ai ka detyruar gjithë varësit e tij në parlament që të bëjnë deklarata të mëdha të përparimit të procesit të integrimit evropian e prralla të këtij lloji, të cilat janë të zakonshme, bëhen për konsum teatror, për pjesën teatrore të politikës, jo për pjesën që është thelbësore për thelbin e saj. Mirë po tek fjalimi i tij, cilin siç e thash, ai mund të ketë ngjarë dhe mund t'i transmetuar, por unë nuk e kam ndjekur për momentin. Do të kemi, besoj unë, simbole ose simbolika të thëna në një mënyrë ose në një tjetër, sepse i duhet njohur kjo veti ose kjo aftësi kryeministrit të Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit. Ai di ta përthyej fjalën shumë mirë për të dhënë mesazhe me simbolika, dhe fjalën shqipe e njeh shumë mirë. Pra, fjalimi do duhet parë me një lupë të madhe dhe me një sit të hollë për të parë se cilat janë simbolikat. Do të kemi, pra, mendoj unë, një lloj ideje se nga anon peshorja. Por për të përgjigjur disi më drejt për drejt pyetjes tuaj, do thoja që unë e kam thënë përpara që fati i zonjës Balluku do të varet nga raportet ndërmjet klaneve brenda Parisë së Tiranës. Zonja Balluku do të lëshohet vetëm në qoftë se do të plotësohen dy kushte. Një, do ta pranojë lëshimin dhe do të pranojë që të bëj disa kohë, të ketë disa kohë probleme gjyqësore, ndoshta të bëj edhe pak kohë burg, duke pasur garancinë që do të dënohet pak si Samir Tahiri ose nuk do t'i preket pasuria. Dhe mundësia e dytë është që zonja Balluku, edhe unë mendoj që kjo e dyta ka më shumë gjast ndodh, me sa ka treguar kryeministri deri më sot, është që zonja Balluku të bëhet flamuri i bashkimit të Parisë së Tiranës kundër drejtësisë së re, e cila kontrollohet nga ndërkombëtarët, pra të bëhet një lloj flamuri pseudo sovranist. Këta do të rikthehen nga hajna që shohin vetëm parat, tenderat dhe integrimin evropian. Pra atë që na thanë para 2 minutash do ta harrojnë dhe do thonë sovraniteti i Shqipërisë, flamuri kuqeziq, do ta puthin fort nëpër mitingje dhe nëpër mbledhje dhe të thonë ne shqiptarët kemi nevojë që të qeverisemi vetë. Kanë filluar, i kanë hedhur testimet mediatike, kanë palaço mediatik sa të duash nëpër mediat e Parisë së Tiranës, të cilët e nxjerrin këtë lloj argumenti, e kanë filluar ta nxjerrin dhe po përgatisin publikun që kur ta thot kryeministri të pranohet, të jetë diçka që e kanë dëgjuar përpara njerëzit. Duhet përmend këtu edhe diçka tjetër, që shumë prej këtyre palaçove mediatik, siç i quaj unë, dhe nuk më vjen fare keq që i quaj palaço mediatik, sepse janë njerëz të cilët e kanë ngjyrë dorën në gjak shqiptarësh duke marrë rroga të majme nga televizionet të cilët kanë qenë drogaxhi, të cilët kanë marrë tendera, të cilët kanë vjedhur shtetin shqiptar etj. Pra, në një farë mënyrë janë edhe ata fajtor. Por plus që disa prej tyre kanë qenë politike dhe tani rikthehen duke dhënë mend si njerëz të mëdhenj, pavarësisht se kanë ndruar pozicion një 7-8 herë. Po tani ti kthehemi thelbit. Unë mendoj që shumë prej tyre nuk veprojnë vetëm për interesat e kryeministrit të Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit, por janë edhe nën libër pagën e ndonjë shërbimi të huaj, sepse ndryshe nuk e shpjegoj dot se si tezat e KGB-s ruse në Moskë përkthehen nëpër emisionet shqiptare motamo, fjalë për fjalë. Tash mund të jetë edhe koincidencë, unë nuk kam fakte për ta provuar që këta njerëz punojnë për shërbimet ruse, por më ngjan pak si e çuditshme që tezat që nxjerr Kremlini gjinden në emisionet e darkës në Tiranë, të thëna me një pathos dhe me një vetë siguri jashtëzakonisht shumë të madhe. Kjo duhet bëjt mendoj shumë kënd. Dhe do të shtoja këtu që unë përmenda Kremlinin, po ka teza
të shumë shërbimeve të ndryshme që janë nëpër televizionet shqiptare dhe shumë nga këta analistët, gazetarët, këta që merren me kronikën, që marrin informacione dikush nga prokuroria, dikush nga polici. Janë gjithë vegla që i shërben dikush prokurorisë, dikush policisë, dikush i shërben Spakut, se normalisht edhe Spaku do të luajë lojën në të njëjtën mënyrë. Pra gjithë këta veglat në të njëjtën kohë nuk do të më habiste nëse do të ishin edhe në libër pagën e ndonjë shërbimi tjetër të huaj. Sigurisht, siç e thash, unë nuk kam fakte, pra nuk akuzoj kënd me emër pikërisht për këtë arsye, jo se kam frikë. Por më ngjan jashtëzakonisht çdo analist me mend në kokë do duhet ta vëzhgonte këtë fakt dhe ta panxirte, sepse njerëzit duhet ta kuptojnë që këta që na japin mend, këta që duan të na krijojnë mendimet e brendshme, këta propagandistët e përnatshëm, me të cilët nganjëherë edhe mërzitemi, themi prap ky doli, po të cilët gjithsesi i dëgjojmë se s'kemi tjetër, këta mund mos të jenë thjesht duke thënë bullallalliqet nga mendja e tyre, po mund të jenë duke shtyrë një agjend shumë helmatisëse të shërbimeve të huaja. Po themi Rama prej disa kohësh ka pasur rënje ose ikje të bashkëpunëtorëve më të afërt të tij dhe flasu për Velien, për Ballukun, për Beqen, pra i kanë rënë gati gjithë ministrat, i kanë rënë bashkëpunëtorët, së fundmi dhe Belinda Balluku. A është ky një rrethim i Spakut ndaj zotit Rama dhe është çështje kohe që ai mund të merret në pyetje lidhur si person në dieni ndoshta për gjithë hetimin që ka nisur Spaku? Shikoni, unë mendoj se po e shihni nga pikvështrimi i gabuar. Kjo që thatë ju është reale, është e vërtet. Nuk ka asnjë gjë të pavërtet. Por pikvështrimi nuk duhet me qenë që ju hoqën krahët. Ky është një pikvështrim i atyre që nuk e njohin as realitetin politik shqiptar dhe as psikologjin e zotit Rama, kryeministrit të Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit, e cila pretendohet të kapet edhe nga opozita e sotshme. Pra, zoti Rama nuk ka keqardhje për askënd, është i gatshëm të sakrifikojë gjithkënd, po ashtu dhe zoti Berisha në kohë vet nuk ka pasur asnjë lloj problemi të sakrifikojë askënd. Pra, këtu nuk ka lidhje ideologjike, këtu nuk ka lidhje të cilat shkojnë përtej interesit të momentit. Pra, zoti Rama, këta njerëz që i ka marrë për dy arsye. Një, sepse e di që janë të urdhërueshëm, dy, sepse e di që do të vjedhin dhe në këtë mënyrë do të jenë edhe të kontrollueshëm. Pra, të urdhërueshëm e të kontrollueshëm duan njerëzit nga kryetarët e Parisë së Tiranës, po qenë të tillë jemi në rregull. Sepse nga një anë urdhërohen, thonë si urdhëron shef, kur thonë nuk dua ta bëj sepse ndoshta kjo është një hap më tutje, siç i ndodhi atij zëvendës kryeministrit dhe ministrit financave, atëherë ju nxirren hajdutëritë dhe ju çohet gjykata, sepse dihet që të gjithë këta nuk rezistojnë dot pa vjedhur me të katërta duart. Këta gjejnë dorën e tretë dhe të katërt, të gjithë këta që shkojnë në qeveri. Pra, nuk është çështje që i ikën bashkëpunëtorët dhe ngeli pa bashkëpunëtor. Lista e atyre që pretendojnë për të bërë ministra është aq e gjatë në Shqipëri, saqë nuk mbaron kurrë. Ka shumë prej atyre që po ti shohësh sot nëpër media të duken sikur janë opozitar dhe po ti premtoj kryeministri një vend, ata rikthehen menjëherë. Ka prej atyre sot që kanë qenë opozitar të Sali Berishës që sot bën shefin e kabinetit të Sali Berishës. Ka prej atyre që nuk e kanë fare problem të kthehen. Pra, me një kock të gjithë pjesëmarrësit në këtë zallamahinë e madhe të Paris Tiranës shiten shumë shpejt. Problemi që ka zoti Rama dhe që nuk është problemi i tij, dhe këtu dua unë ndryshimin do të dëshiroja, jo se dua unë, po do të dëshiroja ndryshimin e këndvështrimit nga njerëzit. Është që jo vetëm zoti Rama, po e gjithë paria e Tiranës ka humbur legitimitetin. Deri dje kishte ende mjaftueshëm njerëz të cilët pa dashur të bëjnë keq ose pa pasur qëllime të këqija, mendonin, mos e kanë bërë punë këta. Ke pensionist, ke njerëz që votojnë PS-n e të tjerë e të tjerë. Sot nuk ka më zgjidhje, sot nuk ke më çfarë thuash se këta kanë vjedhur përveç propagandës, vjedhja e tyre është sheshit e të gjitha palëve. Duke qenë që vjedhja e këtyre është sheshit, këta kanë humbur legitimitetin. Prandaj as opozitës nuk i beson njeri, ndërkohë që Rama i ka sondazhet shumë poshtë, as opozita nuk e do njeri. Pse? Sepse paria në tërësi ka humbur legitimitetin. Njerëzit në thellësitë mendimeve të tyre nuk i besojnë zgjedhjeve që vijnë nga kjo pari. Ndaj dhe
unë vazhdoj të insistoj që pa ndryshimin e sistemit, nëse njerëzit nuk do të vetëdijsohen që duhet ndryshuar sistemi që të ndryshojë diçka, përndryshe asgjë s'do ndryshojë. Pa ndryshimin e sistemit s'ka për të ndodhur asgjë reale në Shqipëri. Këta hodhen në tryezë të idera të qeverive teknike, gjëra të tilla, të cilat nuk kanë asnjë lloj vlere nëse nuk ndryshon sistemi. Qeveri teknike ta lejojnë këta që të jetë 2 vjet për të ndryshuar sistemin, nuk ka asnjë gjast të ndodhë sepse duhet të marrin një gurë dhe t'i bijnë kokës vet. Dhe nuk e bëjnë atë punë, nuk e kanë bërë sot e 35 vite. Pra, qeveri teknike është një shashk, është një gjetje mediatike për të mbajtur vëmendjen e njerëzve dhe për të bërë vuvuzelërinë mediatike të gumzhi. Nuk ka asnjë lloj shansi që të ndryshojë gjë. Pra, kur vjen puna tek rrethimi, siç thoni ju, unë do thoya që rrethimi nuk është thjesht i zotit Rama. Zoti Rama është kryeministri i Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit, por është një rrethim që i ka ardhur edhe opozitës, që i ka ardhur gjithë Paris, sepse në qoftë se do të ishte ashtu, atëherë do të kishim disa lëvizje pro opozitës. Po ta krahasonim me Venezuelën. Presidenti Trump nuk e mbështeti kandidaten e opozitës, megjithatë e priti atë në shtëpinë e Bar në një takim jo zyrtar, pra bëri minimumin e mundshëm, ndërkohë që jashtëquajturi kryetari i opozitës në Shqipëri nuk ka shans të shkelë në Shtetet Bashkuara të Amerikës sepse është persona non grata jo thjesht për atë çka ka dalë në media. Është persona non grata për një dosje shumë të madhe që ka filluar shumë përpara viteve të Sorosit dhe është një dosje të cilën ata që marrin vendimet e kanë pasur prej kohësh dhe e dinë prej kohësh. Griti, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi si për herë. Faleminderit ju, kënaqësia ime.